Lideri i PA, zotja Gronduka, tha se kanë skaduar të gjitha shanset për të mbajtur zgjedhje në 13 tetor për shkak të kalimit të afateve. Pajtoheni me një deklaratë të tillë? Po unë nuk do të dëshiroja të komentoja një deklaratë politike. Jo, për afatet, ai foli për afatet. Për afatet, pasi institucioni Presidentit Republikës ka folur qartë, ka folur 2 herë me dekret për çështjet e zgjedhjeve të 13 tetorit. Nisur nga situata e rënduar, krizë politike, e cila është shfaqur prej muajsh në vend, që u theksua me dorëheqjen nga mandatet të opozitës, e më pas e pasuar me mos pjesëmarrjen e gjithë opozitës bashkuar në zgjedhje, ka bërë aktiv Presidenti i Republikës si të përcjell mesazhe jo vetëm majorancës, por edhe opozitës për një klim bashkëpunimi midis tyre, me qëllim gjetjen e një zgjidhje. E në deklaratën e datës 24 maj, Presidenti bëri një thirrje ku shprehu gatishmërinë e tij për të rishikuar dekretin e datës së zgjedhjeve me qëllim zgjidhjen e kësaj krize politike. Edhe pse nuk pati një reflektim nga të 2 krahët, edhe u duk që askush nuk po reflektonte për një bashkëpunim apo konsultim për zgjidhjen e kësaj krize, Presidenti ndërhyri me dekretin e parë, pasi është i vetmi autoritet kushtetues që ka për detyrë dhe kompetencë ekskluzive të caktojë datën e zgjedhjeve. Ai bëri me dije vendimin e tij në datën 8 qershor dhe në datën 10 reklamoi në mënyrë shtëruese të gjitha arsyet përse ndërmori këtë akt të tij. Pas kësaj date, sërish Presidenti i Republikës ka vijuar me thirrje dhe mesazhe ndaj të gjitha forcave politike në vend. Për të krijuar klimën bashkëpunuese, mirëkuptuese, dialoguese me qëllim gjetjen e zgjidhjes. Që mungon dhe sot. Në këto kushte, cili është vizioni i presidencës? Presidenti u shpreh me dekretin e dytë, duke përmbyllur kështu një proces kushtetues dhe duke përllogaritur si datën më të afërt për realizimin e zgjedhjeve 13 tetorin. Është ende në lojë në qasjen e presidencës ligjërisht? Ky dekret është në fuqi i detyrueshëm për zbatim nga të gjithë. Pozitën ligjore të dekreteve e gjykon vetëm? Nuk e kisha këtu. Atë e kemi sqaruar që e gjykon vetëm Gjykata Kushtetuese, por e ka bërë me dije edhe Presidenti i Republikës gjatë një konferencë përshtyp të të këtij muaji, korrik 2019. Ato janë akte në fuqi, data 13 tetor është ditë zgjedhjesh për pushtetin vendor në Republikën e Shqipërisë. E caktuar me një akt i cili është në fuqi. Kanë ndodhur zhvillimet politike, disa forca kanë paraqitur kërkesën për regjistrim, disa kanë shprehur vullnetin për të qenë KQZ-ja, ka shfaqur vullnetin për të mos u mbledhur. Ky është një proces ligjor që tashmë u takon forcave politike. Presidenti gjatë gjithë statuseve, dhe nuk më takon mua të jem shtëruese, ai ka qenë i tillë, ka bërë thirrje në mënyrë të vazhdueshme ndaj forcave politike. Bledi, unë po marr perspektivën negative, ma lejo ta bëj këtë nisur nga qëndrimi i KQZ-s. Në rast se s'do të ketë zgjedhje në 13 tetor, do t'i drejtoheni Gjykatës Kushtetuese që ka një pikë pyetje tjetër se kur do të ngrihet. Pra kush do t'i japi drejtim krizës tashmë dhe institucionale, ne besojmë se 13 tetori është një datë zgjedhjesh e mundshme për t'u realizuar. Në rast se nuk realizohet, do të shqyrtohet mundësia e Gjykatës Kushtetuese? Dhe sot jemi të fokusuar që Gjykata Kushtetuese të ngrihet sa më shpejt, sepse sot ajo nuk është funksionale. Ndërkaq, nëse nuk mbahen në zgjedhjet, cili do të jetë pozicioni i Presidentit Meta në rast se vendimet e tij janë inefektive? Pyetja është shumë e drejtë, edhe përgjigja do të jetë po e tillë. Ju pyetet për pozicionin e Presidentit Republikës, lejojeni vetes t'ia bëni këtë pyetje direkt Presidentit Republikës. Dakor, dhe ftojmë dhe Presidentin për intervistë. Presidenti ka qenë kritik me reformën në drejtësi, pjesë e cilës edhe Gjykata Kushtetuese. Ku konsistojnë, sipas jush, edhe si ekspert dhe këshilltar i Presidentit, mangësitë, ndoshta zvarritjet që kanë ndodhur me reformën? Kanë qenë të qarta kritikat në adresë të implementimit të ligjeve të reja të reformës në drejtësi. Jo kundër reformës në drejtësi. Duhet bëjë një dallim shumë i madh.
Po e them për ata që e thonë kumë. Për mungesën e gjykatës kushtetuese, ne sot jemi saktësisht 17 muaj pa gjykatë kushtetuese funksionale. Po kush e krijon gjykatën kushtetuese? Si krijohet kjo? Kush e ka në dorë? Këshilli i emërimeve në drejtësi do të Këshilli shërtojë i emërimeve në drejtësi. kandidaturat I cili, do të nëse vinë do dhe të ju. kishte funksionuar për gjatë vitit 2018, 2017, sot gjykata kushtetuese do të ishte funksionale. Dhe çfarë e pamundsoi Dhe funksionon? çfarë e pamundsoi? Në janar të vitit 2018, po marr vitin 2018. Presidenti i Republikës shpalli vakancat e tij. 2 vakanca. E njerë pas disa ditësh kuvendi shpalli vakancat e tij. Për aplikim po flas gjithmonë. 4 vakanca. E ndërkohë, me mbarimin e afatit të aplikimit, të gjitha kandidaturat, listat, dokumentacioni ju përsoll Këshillit të atërshëm të emërimeve në drejtësi, i cili u mblodh vetëm një herë, në datën 19 mars të vitit 2018, dhe pas asaj date, ky këshill nuk u mblodh më për të ushtruar funksionet e tij. Ka pasur aludime në media që këshilli ka humbur quorumin. Jo, këshilli nuk e ka humbur quorumin e tij deri në datën 14 apo 16 tetor, nuk e mbaj Ka mend. qenë vullnet politik për të mos u mbledhur? Presidenti ka sqaruar sakt, qartë qëndrimin e tij në lidhje me mos funksionimin e Këshillit të emërimeve në drejtësi, qoftë për vitin 2017, qoftë për vitin 2018. Ato janë shpjegime shtëruse, do thosha unë, në statuset ja i kam mbajtur në lidhje Ndërkohë me këtë çështje. Por ndërkohë, Gjykata Kushtetuese 2018, Këshilli nuk funksiononte dhe Gjykata Kushtetuese zbraze për shkak të procesit vetting. Ajo humbi quorumin në mars të 2018-s, quorumin për të marrë vendime për çështjet të ligjeve. Dhe është edhe sot pa quorum, pasi sot ekziston vetëm një antar i Gjykatës Kushtetuese që ka 2 vjet e 2 muaj që i ka mbaruar mandati, por qëndron detyrë për shkak të Kushtetutës, e cila e dikton qëndrimin detyrë deri në ardhin e pasardhësit. Ju thatë se presidenti ka qenë kritik me mënyrën e zbatimit të reformës, po e citoj siç e thatë ju. A e bën kjo presidencën mos besuese ndaj kësaj reforme që po zhvillohet? Të gjitha kritikat apo gjetjet tona gjatë zbatimit procedurial të reformës janë bërë me dije. Në qartë, po s'mjep do të një opinion. Dakor, po kaloj në një tjetër pyetje. Në optikën tuaj, kur mund të kemi një gjykatë kushtetuese funksionale? Cilat janë pritshmëritë tuaja? Këshilli i aktual i emërimeve në drejtësi, pasi Këshilli është një organ që funksionon për një vit kalendarik. Fillon mandatin në 1 janar dhe përfundon mandatin e tij në 31 dhjetor të vitit kalendarik që jemi. Ky këshill ka filluar mbledhjet e tij të para në datën 15 janar të këtij viti. Ka vijuar me mbledhjet e njëpasnjëshme për krijimin fillimisht të akteve nënligjore me të cilat do duhet të funksionojë, qoftë për verifikimin e kandidaturave, qoftë për vlerësimin, pikëzimin, apo për metodologjitë e ndryshme që do përdoren lidhur me kandidaturat, qoftë për anëtarë të Gjykatës Kushtetuese e qoftë për inspektorë të lartë të drejtësisë. Në muajin prill, nëse kujtoj mirë, ka nisur procesi i verifikimit të kandidatëve për të 6 vakancat e shpallura 3 nga presidenti, ku përfshihen 2 vakanca me mandat të plot dhe 1 të përkohshëm, dhe 3 nga kuvendi, 2 vakanca me mandat të plot dhe 1 me mandat të përkohshëm për shkak të përfundimit të mandatit para kohës të ish gjyqtarëve kushtetues. Nëse e mbaj mend mirë, kanë qenë diku mbi 40 e ca kandidatura që kanë shprehur interesin, qoftë brenda sistemit gjyqësor, qoftë dhe jashtë sistemit gjyqësor, kandidatura që vijnë nga fusha të tjera të së drejtës, por o lektor, avokat apo të shoqërisë civile. Procesi është përmbyllur përpara 2 ditësh, procesi i verifikimit për të vendosur lejimin e mëtejshëm të kandidimit dhe pastaj për të kaluar në procesin e vlerësimit dhe pikëzimit. Besoj nga primtaria e Këshillit dhe nga ecuria e këtij procesi që ata po realizojnë. Do të kontribuojë presidenca që të ngrihet sa më shpejt Gjykata Kushtetuese? Presidenti i Republikës ka qenë prezent në të gjitha mbledhjet e Këshillit nëpërmjet përfaqësuesit të tij. Këshilltarit ligjor. Në kaq pasi të vinë emrat presidentës do të keni një afat 6 mujor për të përzier. Jo,
afati i përzgjedhjes, pra si kushtetuta dhe ligji dikton që nga momenti i administrimit të listës së kandidaturave për secilën vakancë, presidenti apo kuvendi kanë 30 ditë kohë për të shprehur mbi pranimin e kandidaturës ndër 3 vendet e para të listës. Në rast se presidenti apo kuvendi nuk shprehet, kandidati i listuar i pari vetë zgjidhet. Është parashikuar kjo në kushtetutë, nuk ka as mekanizëm bllokues përveç se ati është bllokues. E parashikon kushtetuta vetë. Ka patur një nismë për shkarkimin e presidentit. Gjithsesi, presidenti është shprehur se nuk e njeh si legjitim parlamenti. Do të pranohet një vendim që do të shkojë në drejtim gjykatës kushtetuese nga ky parlament, cilin presidenti nuk e njeh? Të gjitha procedurat, kontestet ligjore zhvillohen mbi bazën e atyre akteve që Republika e Shqipërisë ka në fuqi. E kjo është kushtetuta, një ligj për Komisionin Hetimore, ligj për organizimin e funksionimin e gjykatës kushtetuese, e të tjera ligje që çdo organizëm i përfshin një konflikt institucional, siç ju e cituat më parë, për zgjedh mjetin për të mbrojtur ose për të adresuar atë problematikë se e çmon se ka lindur. Ngritja një Komisioni Hetimor, presidenti e ka bërë me dije dhe në letrën e tij që e ka bërë publike përpara disa ditësh, e ka quajtur ilegjitim, thatë ju, për shkakun se vullneti i kuvendit lidhur me dekretet e presidentit dhe veprimtarinë e tij është shprehur përpara se të ngrihej Komisioni Hetimor, që me rezolutën, nëse ju e mbani mend, të datës 13 qershor, menjëherë pas dekretit të parë. E kur ky akt ka shprehur vullnetin e kuvendit, duke i rekomanduar edhe institucioneve të tjera mos zbatimin e dekretit, çfarë pretendoni se është? Çfarë procedure është ngritja më pas e një Komisioni Hetimor? Ku të njëjtët deputet janë kërkues, vlerësues, vendimmarrës, si për rezolutën, ashtu dhe për vendimin për ngritjen e Komisionit Hetimor. Ndërkësh shtator pritet të mbrijë në Tiranë një delegacion e Komisionit të Venecias për 8 pyetje, mos gaboj, që parlamenti i ka adresuar këtij institucioni. Ka parashikuar takime me zyrtar të presidencës ky komision për këtë çështje? Dhe çfarë qëndrimi do të mbajë? Unë do ta nisja pak edhe më ndryshe përgjigjen time. Paraqitja e pyetjeve ndaj Komisionit Venecias është një fakt, domethënës, që tregon se vendimmarrja për ngritjen e Komisionit Hetimor nuk është e mbështetur tërësisht në Kushtetutë. Mund të jetë mbështetur në një mjet procedurial, por jo në themelin e kërkimit të saj. Ç'do të thotë kjo? Do të thotë kjo se kur lidhur me pyetjet që janë bërë publike se janë adresuar Komisionit të Venecias, ato janë pyetje të interpretimit të Kushtetutës. Dhe Kushtetuta jonë e thotë qartë që interpretimi përfundimtar i Kushtetutës së Republikës së Shqipërisë bëhet nga Gjykata Kushtetuese. Ndërsa, të jemi të qartë, interpretimi fillestar, I kërkohet një interpretim. Interpretimi fillestar bëhet nga organet që e kanë për detyrë ta zbatojnë atë, që në këtë rast është Presidenti i Republikës, i cili është shprehur me dekret. Nëse kemi një mendim ndryshe për interpretimin e normës kushtetuese, Gjykata Kushtetuese do të krijohet dhe organi që mendon ndryshe i drejtohet asaj për të marrë një vendim përfundimtar të normës. Është Gjykata Kushtetuese e vetmja gjë që mund të presë të nyje gordiane? Gjykata Kushtetuese ka rolin e saj themelor në ruajtjen e balancës midis funksioneve dhe midis pushteteve. Mungesa e saj është një nga shkaqet edhe të saj krize politike. Shumë përgjigje do të ishin marrë me kohë prej vitesh, në rast se ajo do të ishte funksionale. Ndërkësh, Presidenti Meta ka kthyer një numër të konsiderueshëm ligjesh për rishqyrtim. Një e drejtë që i takon presidentit, por shifra kam përshtypjen është relativisht e madhe. Presidenti Meta ktheu së fundmi ligjin për koncesionet e pakërkuara, madje duke depozituar edhe një kërkesë gjykatën kushtetuese ku kërkon shpalljen antikushtetuese të saj. Ku qëndrojnë palishmëritë e këtij ligji? Më lejoni të kujtoj, ju thatë shifra është e madhe, unë nuk do të thosha një të tillë. Ne para pak ditësh bëm një bilanc të vendimmarrjes 2 vjeçare të Presidentit Meta në detyrë dhe na rezultoi që nga 196 ligje të administruara për dekretim dhe për shpallje, ishin kthyer 14 ligje.
pra as 10% e tyre. Pra nuk është një shifër e madhe. Po për shkak se... Do bëj një krahasim dhe me presidencët e shkuar. Këtë krahasim i takon dhe studiusve, po edhe ju si media ta bëni patjetër. Por për shkak të natyrës dhe çështjeve që janë ngritur në këto dekrete, mund të tregojnë më shumë se veprimtaria legjislative nuk ka qenë në cilësinë e duhur. Mund ta themi edhe këtë. Ndërkaq për ligjin fjalë ke një koment? Për ligjin për koncesionet, po patjetër. Arsyet e mërmëdije kanë qenë shtëruese, por kryesisht ndryshimet në ligjin e koncesioneve, se duhet lexuar arsyetimi i një dekreti, duhet lexuar i gjithë. Nga fillimi e deri në fund. Disa përtojnë ta lexojnë. Por ne që në hyrjet e atij arsyetimi kemi thënë që i mirpresim ndryshimin në ligjin e koncesioneve, pasi ato vendosin disa kufizime për të mos dhënë më tutje koncesione të cilat janë për të gjitha fushat dhe pa ndonjë kufizim. Ky ligj e sillte këto kufizime. Por duhet i sillte nga data 1 korrik 2019, sipas draftit të depozituar në kuvend për në seancë plenare. Rezultoi që vetëm një ditë apo 24 orë përpara se të zhvillohej seanca plenare dhe pritet që në datën 1 korrik të mos shqyrtohesh, 1 korrik e mbrapa, mos shqyrtoheshin me koncesionin të gjitha fushat, por vetëm në fushat e caktuara, u bë një amendament dhe u ndryshua pikërisht në 17 edhe 18, ku u krijuar një hapësirë kohe që efektet e këtij ligji, efektet e këtyre kufizimeve të shtyheshin për në datën 1 tetor 2019. Do pyesni ju, a ishte i argumentuar kërkesa për amendamente? Jo. Kërkohesh vetëm amendament, po arsyetim dhe mbështetje logjike ligjore nuk ishte. Çfarë pasojë sillte kjo ose sjell? Krijimin e një diapazoni kohor ku të riparaqiten apo të paraqiten propozime të pakërkuara koncesionare, vlerësimi të cilave mund të jetë i dobët me pasojë ekonominë dhe financat e vendit dhe të qytetarëve tanë. Një tjetër... Kjo ishte arsyeja kryesore që presidenti bëri ta kthente këtë ligj për rishqyrtim, duke i sugjeruar kuvendit përmirësimin në themel të këtyre dispozitave. Vendosen në një date ku këto koncesione të mos trajtohen më me fusha të zgjeruara dhe pa kufizime. Një korrikum e kishte vendosur vetë majoranca. E ndryshoi e çoi 1 tetor. Ndërkaq një tjetër kthim që ka sjell dhe debate dhe përplasje ka qenë pikërisht ndryshimet në kodin penal ku shpërsoheshin në fakt dënimet për goditjet në efektivet policisë dhe mjekëve. Kthimi i këtij ligji bëri që Partia Socialiste të akuzonte Presidentin Meta se po bëj me dhunuesit e policëve dhe të mjekëve. Çfarë është kundërshtuar në kthimin e këtij ligji pas? Po. Për fat keq reagimi ka qenë politik, po asnjëherë ligjor. Në ndryshimet që pësoi kodi penal, kishte 23 dispozita të reja. Ato janë mirëpritur nga ne. Ne kemi shkruar të zezën mbi të bardhë. Mirëpriten propozimet dhe ligji i miratuar për ndryshime në kodin penal. Ato forcojnë dëshkimin penal, forcojnë politikën penale, adresojnë çështjet caktuara të cilat nuk kanë gjetur zgjidhje, apo ligji penal nuk i parashikonte si vepra. Por ndërkohë, kemi konstatuar që 4 dispozita nga këto përmbajnë, jo të gjitha dispozita, po në paragraf të veçantë të tyre, përmbajnë mos koherencë, pa qartësi në formulim, konkurojnë me elemente të tjerë të veprave penale të tjera që janë në vepra në nene të tjera të kodit penal, të cilat e bëjnë të pamundur apo të vështirë aplikimin në praktik, duke sjell pasoja për vetë individit. Kishte shprehje të tilla, ka mundësi të shkaktoj dëme. Ka mundësi. Ka si një rrethan rënduese kur një vepër penale konsumohet. Të saktë. Nëse ky parashikim do të qëndrojë kështu në fuqi siç është, do ta zbatojë një prokuror? Po. Do ta zbatojë një oficer policie gjyqësore? Po. Po mirë, do thotë nuk ka mundësi që të shkaktojë dhe ja përjashtohet nga përgjegjësia penale. Kjo është një paqartësi? A duhet rregulluar? Po duhet rregulluar, sepse kodi penal është nga ato ligje që kërkon zgjuarsi, kërkon qetësi në fund të ditës, kur ndërtohet dhe kur bëhet, sepse është një ligj që ka të bëjë me ndëshkimin penal. Ka të bëjë me politikën penale.
Kështu që ne nuk jemi kundra ndryshimeve në kodin penal, po jemi kundra disa formulimeve në dispozitat veçanta që nuk përfshin ato që thatë ju, as për veta penale kundër autoritetit shtetit. Ja, të se thashun e tha Partia Socialiste. Që e përmendët ju, se kishin thënë deputet të majorancës, ne nuk kemi kthyer këto dispozita, po disa të tjera që kanë paqartësi në formulim. Pra duhet lexuar mes rreshtave në dekretin. Duhen lexuar arsyetimet e dekretit Presidentit Republikës nga faqja e parë në faqen e fundit. Nëse e marrim opshe që presidenti ktheu kodin penal, pa arsyetuar cila ishin shkaqet. Faleminderit dhe juve për ftesën. Mirë, shikues nderuar, para se ta mbyllim, do të ndjekim edhe parashikimin e motit. Mirëmbrëma të dashur